Vigjëllimi dhe lutja. Një nga profesionet më të bukura në botë është padyshim ai arkeologut, sepse me përkushtimin dhe durimin e tij zvulon dhe nxjerr në pa objekte të vjetra të harruara prej kohësh, dhe bashkë me të histori të miliona njerëzve që kanë shkruar historinë prej shumë kohërave. Sot, edhe ne këtu tregojmë se nuk I kemi harruar paraardhësit tanë, të cilët kanë fjetur në Zotin dhe pasi e mbaruan udhëtimin e tyre për herë. Shumë kujtime, të histori, copsa nga jeta, të gjitha na vijnë në mendje, dhe çka nda me ta. Ndodh të dëshironim që një pjesë e jetës tyre ta kishin bërë më mirë. Sikur të kishin vepruar kështu dhe ashtu, më mirë do të qenë. Zoti në Ungjil thotë, vjen ora kur të vdekurit në varre do të dëgjojnë zërin e birit të njeriut. Apostoll Pavli thotë, lutuni pa pushim. Kur sjell ndërmend një oficer si Korneli, që bënte në mosha pafund, kjo bëri të mundur që zëri I Zotit të dëgjojë, se në moshat e tij u dëgjuan përpara fronit të Perëndisë. Komunikimi ynë me Perëndin nuk bëhet vetëm me fjalë, por edhe me lëmosha, me diçka materiale, konkrete. Juda Makabe ofroi për të gjithë luftëtarët e tij të holla, që të shkonin në tempullin e Jeruzalemit dhe atje të bënin theruri për shpirtrat dhe shlirin e mëkateve të tyre. Por vargu më të rënditës është ai nga Ungjilli sipas Shënjani. Se kokra e grurit rënë dhe nuk vdes, ajo mbetet e vetme, por po të vdes, ajo jep jetë. Le t'i kthejmë sytë tanë te ketrit e shenjtë, ç'na thon ata për të fjeturit. I pari është Shënjo nga e arti dhe thotë, le t'ju vijmë në ndihmë të fjeturve tanë, dhe le t'i japim lëmosh për ata, sepse kjo sjell dobi të madhe. Një tjetër atë, Shën Kiril Jerusalem. Ne lutemi për ata që kanë fjetur më parë, duke besuar se kjo I sjell atyre dobi të madhe, shpirtrave për të cilët kjo bëhet. Shënjani I Damaskut na qartëson. Lutjet dhe lëmoshat që sjellin lutjet dhe lëmoshat që bëjnë, sjellin lehtësim të madh. Pyesi me të drejtë, si do të donim ne për shpirtrat e të afërmeve dhe të dashurve tanë? Përgjigja është e thjeshtë, të jenë të preu dhe të lehtësuar. Atëherë le t'ju shërbejmë kaq kohë sa Ungjilli thotë është ende dritë dhe ditë. Apostulli I Zotëm gjithashtu është një lloj përgjigje që Pavli I hishëm ju jep qytetarëve të Selanikut, për sa I përket atyre që flenë në Zotin. Gjua qartëson që të mos mendojnë e besojnë si ata që shpresë nuk kanë, sepse ora e Zotit vjen shpejt dhe të gjithë do të dalim përpara gjykatores së Krishtit, ballë për ballë, por si ata që do t'i japin llogarinë. A kemi kohë? Jo, sepse ora mund të vijë sa hap e mbyll syt. Po, sepse pra që posa jetojmë, do të thotë që është dhënë akoma një mundësi tjetër nga Perëndia. Qëllimi I gjithçkaje është që të shpëtojmë. Perëndia na jep të gjithëve mundësinë të arrijmë në shpëtim. Kishën, misteret, Ungjillin, librat e shenjtë, shërbesat, himnologjinë, të mbledhurit së bashku, liturgjinë pas liturgjisë. Kisha ortodokse nuk beson thjesht vetëm në pavdekësinë e shpirtit dhe mirësinë dhe shpëtimin përfundimtar të vetëm realitetit shpirtëror. Sipas shkrimit të shenjtë, të krishterët ortodoks besojnë në mirësinë e trupit njerëzor dhe të gjithë krijimit material dhe fizik. Me besim në ngjalljen dhe jetën e pasosur, ne nuk presim ndonjë botë tjetër për shpëtimin, por këtë botë të dashur nga Perëndia,
të rinjallur dhe të lavdëruar për ti dhe të mbushur nga vetë prania e ti hynore. Prandaj vëllezër dhe motra më Krishtin, për aq kohë sa Perëndia do të na lejojë në tokë, të mundohemi të ofrojmë lutje, lëmosh përkujdimore, liturgji për të fjeturit të anë që të ndjejnë lehtësimin dhe dashurinë e gatishmërisë sonë, që nuk i kemi harruar dhe anashkaluar. Kështu përmbushim edhe fjalën e Pavlit të Hirshëm, mbani barrët e njëri tjetrit. Ne të gjallët dhe të fjeturit, në tingullin e trumbetës së kryengjëllit, në praninë të gjeshkaje, do të shohim me sy tan atë që u kryqëzua, u ngjall, u ngjit në të ngjallë të Atit dhe do të vijë me gjithë lavdinë e tij në praninë e ëngjëve të tij të shenjtë. Qielli dhe dheu do të jetë plot me lavdinë e tij hynore. Dhe ky shkëlqim i kësaj bote që na rrethon nuk do të jetë asgjë në krahasim me atë të vetë Zotit Perëndi, i cili do ta transformojë gjithçka me fuqinë e tij të pamas. Profeti Osea në dhjetën e vjetër thotë: "E jani të kthehemi tek Zoti, sepse ai do të na shërojë, ditën e tretë do të na ngjallë dhe do të na japë përsëri jetë." Nga shkrimi i shenjtë mësoj se armiku i fundit që do të asgjësohet është vdekja. I vetmi që ka fuqinë ta bëj këtë është Perëndia. Mua më është dhënë çdo pushtet mbi qiell e mbi derë. Me këto fjalë zemrat tona gjejnë paqe dhe qetësi, të mbushur dhe të pushtuar për dashurisë të tij, ofrojmë lutje për të fjeturit tanë, dhe citojmë fjalët e Shën Johanit nga zbulesa. Dhe natë nuk do të ketë me atje, dhe nuk do të ketë nevojë me përllam, as për dritë diellit, sepse Zoti Perëndi ndriçon dhe do të mbretërojë në jetën e jetëve. Amin.